Jam shumë i knaqur që tashmë EPPC ka marrë miratimin për të ofruar Ericsson Coaching në Shqipëri. Kompania Ericsson International, me qendër në Vancouver të Kanadas dhe me shtrirë në 114 shtetet botës, është simboli dhe lider botëror në coaching. Ericsson është krijuar në vitin 1910 nga Merlin Atkinson dhe përnder të mësuesit saj Milton Ericsson e quajti kompaninë e saj Ericsson, që më pas u përhap kudo dhe sot kemi edhe Ericsson Albania. Ericsson Coaching ka transformuar mënyrën e të menduarit, të mësuarit dhe të vepruarit të njerëzve në mbar botën dhe më vjen shumë mirë që trajner ekspert të Ericsson nga mbar bota do të vijë në Shqipëri dhe të ofrojnë kurset coaching me të njëjtin standard si në çdo kryeqytet të Evropës dhe të Amerikës Veriut. Besoj plotësisht që Ericsson Coaching Albania do të jetë një mundësi dhe një vlerë e madhe për zhvillimin e burimeve njerëzore në vendin tonë. Faleminderit që na ndiqni dhe ju mirëpresim na kontaktoni.